Menon të korrik në vind të ndur vjëngjarja tradicionale humanitare kushtuar ligës kundër kancerit në organizimin e kampionit të shuar Mustaf Kicaj. Mbrëmja e elites jo vetëm shqiptare, por e taj boksierve për tituj e karrierë, për dëshmi e humanizëm. Taj boksier të profileve të stërvitura në përshkollat të ndryshme me mbizotrim të asaj më të njohës Musti Gjim. Zbresin në ring, Liridon Osmanaj, Hekuran Abdyllaj, Liridon Kogja, Ergon Berisha, Kosovar Kicaj, Gëtuar Dracaj, Baldrini Grishta, Albim Blimanisi dhe mysafire të ftuar special nga Shqipria, Edi Shehaj dhe Ilda Leo. Pas tri vite shikthehet mjeshtri Mustaf Kicaj në luftë për titull botërore të versionit SPF me sfidantin Gjorgjianin Georgi Bazanov. Këto janë betejat që sillin emocion, luftë, dramë, spektakël, të gjithat përmbledhura në një mbrëmje. Luftoj edhe ti kancerin, ndihmo, bëu pjesë ngjarjes së madhe humanitare dhe mbrëmjes së Thai Boxit. Sponsor medial Radio Televizioni 21.